Sonela Spase në fillim të viteve 90 u largua nga Shqipëria për të vazhduar studimet në Itali. Sonela punon në një prej spitaleve të qytetit të Bergamo si mjeke okuliste. Ajo u diplomua në mjekësi dhe kirurgji në Universitetin e Triestes në 2001-shin, si dhe ka kryer disa specializime në mjekësi. Gjithashtu ka marrë pjesë në konferenca dhe kurse të shumta kombëtare dhe ndërkombëtare. Është autore dhe bashkautore e artikujve shkencor të botuar në revista kombëtare dhe ndërkombëtare. Sonela Spase është mbesa e shkrimtarit dhe intelektualit Sterio Spase. Ai ka botuar disa përmbledhje tregimesh si dhe 10 romane. Kryevepra e Sterio Spases është romani Pse. Në intervistën e dhënë për programin Diaspora, Sonela ka kujtuar vështirësitë e viteve të para të emigrimit në Itali, si dhe fëmijërin dhe marrëdhënien me gjyshin e saj, Sterio Spasen. Në tetorin e vitit 1991, në moshën 16 vjeçare, fitova një bursë studimi për të frekuentuar një shkollë internacionale, në njëri nga 7 kolegjet e Botës së Bashkuar. Bëhet fjalë për një shkollë ndërkombëtare 2 vjeçare që përgatit për universitet student nga e gjithë bota. Objektivi i saj ishte edukimi të rinjve me respektin dhe tolerancën për të huajin, për të ndryshmen, për të ndërtuar një të ardhme ku të mbizotëroj paqja dhe mirëkuptimi mes popujve. Fitimi një bursë studimi për të vajtur jashtë atë dhe u kishte qenë ëndra ime që në vegjeli, por nuk mund të imaginoja që një gjë e tillë mund të ndodhte kaq shpejt dhe kaq papritur. Për këtë, ndërmjet të tjerëve, u jam shumë mirënjohëse shoqeve dhe shokëve të klasës sime në shkollën Qemal Stafa, të cilët më zgjodhën për të marrë pjesë në intervistat që drejtori i këtij kolegji kishte vendosur të bënte edhe në Shqipëri. Jeta e njeriu është e mbushur me njerëz, me takime dhe ndodhi dhe për të gjithë ka disa momente dhe njerëz që bëhen vendimtar dhe që përcaktojnë drejtimin që do të marr jeta. Njëri prej këtyre personave, njëri prej bamirësve të mi, ishte Zoti David Sutcliffe, drejtori i Kolegjit të Botës së Bashkuar të Adriatikut, i cili donte të jepte edhe shqiptarëve të drejtën për të hyrë në këtë kolegje. Dhe jo vetëm se më zgjodhi mua bashkë me 6 studentë të tjerë, por edhe pse u rezistoi sugjerimeve të Ministrisë së Arsimit të atëhershme për të ndryuar emrat. Kështu, në 27 nëntor të vitit 1991, 3 muaj pas fillimit të vitit shkollor, arrij në Itali, në Duino, në një fshat rreth 20 km larg Triestes, së bashku me 3 studentë të tjerë shqiptarë. Dhe atje gjem një ambient internacional, me student nga 99 vende të ndryshme të botës, të cilët komunikonin mes tyre në gjuhën angleze. Ky ishte një problem i madh për mua sepse në shkollë kisha studiuar frëngjisht dhe kisha marrë leksione italishte, e ndërsa anglishte nuk e njihja fare. Por synimi ishte që të dilja sa më mirë në shkollë për të pasur mundësinë pastaj për të regjistruar në universitet. Filloi kështu një periudhë shumë e vështirë, por edhe e bukur, se ishte mbushur me stimuj, me njohuri, me pasurim dhe hapje të mëtejshme mendore dhe rritje graduale të besimit në vetvete. Fal sistemit shkollor të atëhershëm dhe mësuesve të mirë shqiptar, e pash veten të përgatitur shumë mirë dhe nuk gjeta diferenca të rëndësishme në formim në krahasim me studentët e tjerë. Ambienti 2 vitet e para ishte i mbrojtur dhe preokupimi im kryesor ishte studimi dhe organizimi i kohës, që atje përveç anës didaktike ishte i mbushur me aktivitete të ndryshme jashtë shkollore. Vera e vitit 1993, kur sapo isha diplomuar, ka qenë periudha më e vështirë nga ana emocionale dhe psikologjike e jetës time. Diploma e bakalaureatit internacional e kësaj shkolle, pra, njihej në atë kohë në rreth 90 vende të botës, dhe në këto vende nuk ishte përfshirë Shqipëria. Prindrit e mi në Tiranë nuk mund të më ndihmonin dhe duhej patjetër të fitoja konkursin e hyrjes në mjekësi. Shumë shqiptarë që kanë emigruar dhe e din shumë mirë se çdo të thotë të biesh të flesh pa e ditur se si do t'ja dalësh të nesërmen. Brenda 3 muajve mund t'i kem bërë valixhet rreth 7-8 herë duke u përpjekur të gjej një punë që të më lejonte të jetoja dhe studioja. Por më në fund takova një nga të personat e rëndësishëm të jetës, Madre Auxilia në Kolegjit Dimese, e cila zuri vendin e prindërve të mi. Kështu që arrita të fitoj konkursin e hyrjes në mjekësi dhe arrita të gjej një vend në konviktin e universitetit. Përgjegjësitë ishin të mëdha, sepse nga rezultatet në studime varej e ardhmja ime, duke qenë vetëm duhet të kujdesesha edhe për anën burokratike dhe ato ekonomike të qëndrimit në Itali.
Ishin vite sakrificash të mëdhaja, por shumë të çmuara. Ishin të çmuara për sa i përket rritjes personale, profesionale, autonomisë, të pjekurisë. Mendoj një përjashtim të rallë do t'i përsërisja pothuajse të gjitha zgjidhjet që bëra në atë periudhë. Rruga ime ka qenë një zbulim jo vetëm i jetës, por edhe i vetvetes. Kur isha e vogël, duke u rritur në një ambient të pasur intelektual, prindrit mësues dhe të angazhuar në fushën e pedagogjisë, dhe duke pasur si model prevalent gjyshin tim për shumë kohë, dëshira ime ka qenë shkrimtaria. Kur ndiqja klasën e 7 ose të 8 të shkollës 20 vjetori, që tani quhet Dora Distria, shkollat e rrethit të Tiranës organizuan një konkurs për higjienën dhe ndihmën e shpejtë. Unë bëra pjesë në grupin e nxënësve të shkollës tonë dhe përveç përgatitjes teorike, më ngarkua detyra e mësimit të manovrave të mjekimit dhe të ndihmës së shpejtë. Ana e praktikës së cilës më tërhoqi dhe më pasionoi në mënyrë të veçantë. Fakti pastaj që atë vit ishte shkolla ime ajo që e fitoi në rang rrethi, më bëri të entuziazmohem dhe lumturohem kaq shumë saqë të shprehem për herë të parë dëshirën për të bërë mjeke. Kisha parasysh shembuj shumë të mirë që më frymëzonin. Halën ti me doktoreshën Afrdita Spase, miqtë e familjes, si familjen Cikuli me doktoresh Shelin, të shoqin Zisën, djalin e tyre Maxin dhe të shoqen Zanën, doktor Kristo Pandovskin, të cilët nuk ishin vetëm mjek të Zot, por edhe njerëz shumë të mirë. Dhe ku ka profesion më fistike më të bukur se sa të ndihmosh të shërosh njerëzit. Një shprehje urtë thotë, shëndeti është ai njëshi që u jep vlerë të gjitha zerove të tjera. Kështu që atë ditë objektivat e mia ndryshuan, nuk e di akoma se çfarë specializimi do të ndiqja, dija vetëm që doja të bëhesha mjeke. Faza kryesisht praktike e ushtrimit të profesionit tim filloi me hyrjen në specializimin e okulistikës. Zgjidhja e kësaj dege lindi dhe u rrit gradualisht brenda meje dhe realizimi i saj u mundua nga profesor Giuseppe Ravaliko, i cili, duke parë interesin dhe impenjimin tim, mundsoi gjendjen e një burse studimi. Detyra e specializantëve ishte vizita e pacientëve të shtruar në repar dhe atyre që përgatiteshin për operacionet e perdeve, dhe ndërkohë vjedhja e zanatit. Dua të kujtoj dy ngjarje shumë të ndryshme nga njëra tjetra, por që më kanë lënë mbresa të forta dhe më kanë ndihmuar që të njoh më mirë veten dhe limitet dhe prirjet e mia. Njëri nga rastet që më ka prekur më shumë ka ndodhur gjatë muajit të praktikës në repartin e pediatrisë. Në atë periudhë ishte shtruar fëmia 4 vjeçari një familje kosovare. Përveç fatkeqësisë së luftës që i detyroi të braktisin shtëpinë dhe vendin e tyre, djalin e kishin me një sëmundje terminale. Mbaj mend që të voglit i kishin varur në qafë një varse me shqiponj floriri dhe kjo më preku. Më bëri të reflektoj. Shqiptarëve gjatë komunizmit u qenë ndaluar feja dhe pas rënjes të komunizmit shumë prej nesh filluan të mbanin varse me simbole fetare. Kosovarët ishin të hetur për pavarësi dhe të ushqyer që në djep me dashurin për Adeun dhe shqiponja ishte për ta simboli më i dashur. Shqiptaria ishte feja e tyre. E ndjeva veten në faj, sepse nuk mund të bëja gjë për smundjen e djalit. Dhe sepse gjatë viteve të universitetit, shpesh herë më kishte ardhur turp të qenit shqiptare, kur dëgjoja që shqiptarët përmendeshin vetëm për keq. Kuptova edhe një gjë tjetër, nuk isha zemër të bëja pediatri. Episodi i dytë ka të bëj me specializimin, me periudhën e specializimit. Kur isha e vogël, dëgjoja të flitej për familje që kishin talente të veçanta dhe megjithëse përpiqesha nuk gjeja në vetveten ndonjë gjë të tillë. Dija vetëm që më pëlqente leximi dhe studimi. Gjatë specializimit zbulova që kirurgjia e syrit më tërhiqte dhe më emociononte pozitivisht. Por ishte komenti profesor Daniele Tonjetos, të cilin një infermiere e sallës më tregoi në konfidencë, që më bëri të kuptoj se më në fund e kisha gjetur talentin tim. Që nga ai moment e ndjeva se kisha kuptuar se cili ishte qëllimi im në jetë, të bëhesha një kirurgë e zonja. Mese mund ta krahasoj lumturinë e operacionit të parë, çdo profesionist, çdo njerëz që ka ndëruar diçka për shumë kohë, që ka investuar dhe pritur me padurim e shpresë,
arritjen e një objektivi dhe që më në fund arrin atë, më kupton shumë mirë. Dita ime normale është e ndarë mes familjes dhe punës. Mëngjesi fillon me shoqërimin e njerëz prej vajzave në shkollë dhe pastaj me fillimin e punës, vizita, ekzaminime me aparatura të ndryshme, sala e operacionit, në të cilën merrem kryesisht me operacione të perdes dhe prej rreth 3 vjetësh dhe operacione të retinës. Kjo i fundit është fusha në cilën po specializohem këto vite dhe objektivi im i fundit përpiqem që orarin e punës ta kufizoj në kohën që fëmijët janë në shkollë, në mënyrë që të jenë prezent kur ato mbarojnë. Dhe profesioni i lirë më ndihmon shumë në këtë aspekt. Me ardhjen e pandemisë, dy spitalet në të cilat punoj u shndërruan në spitale COVID për të ndihmuar sistemin sanitar nacional. Për këtë arsye, të gjitha aktivitetet ambulatoriale dhe kirurgjia jo urgjente u mbyllën. Kjo më dha mundësinë që të shijoj më shumë jetën familjare, të merrem me të gjitha ato gjëra për të cilat zakonisht nuk gjejmë kohë që të merremi. Duhet të them se nuk kam arritur akoma të mërzitem. Megjithatë, kjo është një situatë tranzitore që tashti është duke mbaruar. Qen auditorët e universitetit jemi përgatitur për rrezikshmërinë e profesionit tonë dhe si ta parandalojmë atë. E dim që ndonjëherë mjafton një shpuar, një prerë, një kollitur për t'u infektuar ose më e keqja për ta çuar në shtëpi. Kjo është një gjë për cilën jemi të ndërgjegjshëm që kur e fillojmë këtë profesion, bën pjesë tek rreziqet e profesionit. Në përgjithësi, satisfaksioni që t'i jep puna dhe reagimet e pacientëve janë shpeshherë shumë më të mëdha se frika e rrezikut, janë kënaqësi shumë më të mëdha se sa frika që mund t'i japi një rrezik potencial. Ajo që në këtë rast ishte ndryshe dhe një gjë për të cilën u përplasëm me drejtoritë administrative, ishte që puna jonë mund të ishte rast ekspozimi dhe rreziku për pacientët tanë kronik, që në kondita normale nuk rrezikonin jetën. Ka shumë shkaqe që kanë kontribuar në këtë përhapje kaq të lartë, disa prej tyre dihen, disa të tjera do të kuptohen më vonë nga epidemiologët dhe analistët, por ka disa faktor rreziku. Në Bergamo ndodhet aeroporti i tretë në Itali për numër fluturimesh. Bergamo, Brescia, Milano, Lodi bëjnë pjesë në zonën me industri më të zhvilluar në gjithë Italinë, me ndotje ambientale më të madhe dhe me densi popullsie më të theksuar. Në periudhën para shpërthimit të pandemisë, në krahinën e Bergamos ka pasur disa panaire. Ndeshja e futbollit Bergamo-Valencia thirrri rreth 40.000 veta. Pastaj sa më shumë kalon koha, aq më shumë rritet besimi se COVID-19 ka hyrë në Itali para dhjetorit të 2019-s. Kolegët radiolog, pediatrët, mjekët e familjes, pneumologët kishin vënë re një rritje të pulmoniteve atipike, pati pra një vonesë në identifikimin e virusit. Ndërkohë, ka pasur ndërhyrje të gabuara të politikës në mjekësi, jo vetëm me prerje fondesh që për vite të tëra kanë karakterizuar mjekësinë shtetërore, mjekët e familjes dhe ambulatorët në terren, por edhe vendosje në përposje poste drejtimit të njerëzve jo në sajtë të zotësive, por në sajtë të përkatësisë politike. Shteti dhe qeveria aktuale u gjendën jo vetëm të papërgatitur dhe miop, por në konfuzion të plot dhe kontradiktor për sa i përket gjestionimit të situatës. U dërguan në punë operator sanitar, mjek dhe infermier pa dispozitiva të përshtatshëm për mbrojtje, duke u bërë jo vetëm viktima të virusit, por edhe untor ose shpërndarës të tij. Në ditët dhe javët e para, mungesa e testimeve bëri që të përzieshin pacientët me COVID me ata jo me COVID dhe spitalet u bën burim shpërndarjeje. Por pjesa më e madhe e problemeve ndodhi në terren, në azilet e plegjve, në familje. Pacientët me COVID u ftuan që të kuroheshin në shtëpi dhe arrinin në spital kur tashmë ishte vonë. Familjarët e këtyre pacientëve nuk u testuan dhe nuk u izoluan, dhe kjo çoi në rritje të numrit. Rezultati pastaj qep saturimi i spitaleve, por sidomos të shtretërve në reanimacion, dhe kjo solli jo vetëm rritjen e mortalitetit nga COVID, por dhe nga smundje të tjera si infarkt e iktuse, të cilat në kondita normale do të kishin pasur një ndihmë të shpejtë dhe shanse më të larta mbi jetese. Peshherë gjatë punës time si gjatë specializimit, por edhe më pas, më ka ndodhur të vizitoj jo vetëm shqiptar, por edhe të huaj të tjerë me banimin në Itali. Por ka ndodhur dhe e kundër, ta do me thënë që të njohur të mi ose të familjes time të bëhen pacient. Në punën time, respekti, humaniteti, mirësjellja dhe empatia me pacientin janë esenciale,
por nuk duhet haruar që pacienti vjen tek ne për t'u shëruar dhe për të është shumë e rëndësishme përgatitja profesionale. Kam qenë me shumë fat që kam jetuar në një shtëpi me gjyshërit e mi, me sterion për fat të keq vetëm 13 vjet. Por bashkëjetesa, shëmbulli jetës e përditshme shpesh herë të mëson më shumë gjëra se fjalët. Ishte një burr i bukur me flokë të bardha, që nxehej po ta thrisje plak. Megjithëse nga familje fshatarësh kishte një edukat dhe një sjellje prej fisniku, nuk e mbaj mend ndonjëherë të rinte pa bërë gjë. Zgjohej shumë herët në mëngjes dhe rinte deri vonë natën. Merte doshin e tij plot me fletë dhe shkruante sepse këto ishin oraret më të qeta. Çdo mëngjes kaloni tek ne para se të shkonin në punë dy hallat, pastaj paraditja dhe pasditja ishin të mbushura me vizita shokësh, miq, studentësh, bashkëfshatarësh dhe kur nuk kishim njerëz ose shkruante ose lexonte ose i diktonte babait atë që kishte shkruar me dorë ose merrej me klasifikime dokumentash, fotografish, i pëlqente të merrej edhe me baçen. Ishte shumë i rregullt dhe kishte bërë një përmbledhje të gjitha publikimeve të tij, fotografive të familjes që në moshën më të re, kur ishte në Normale në Elbasanit e deri në artikujt e shkrimet më të fundit. Aty kam parë revistat e kohës së Zogut dhe kam lexuar shkrimet e para dhe romuzet që hidhnin njëri tjetrit në poezi Nonda Bulka dhe Kristaj Cepa, dy të rinj gjenial të Shqipërisë atëhershme. Kam gjetur të shkruara historitë që gjyshja e Sterios i kishte treguar në fëmijëri. Kam parë këngët dhe zakonet e komunitetit Maqedonas të Prespës të kënduara nga gjyshja Nikolina, bashkëshortja e dashur dhe respektuar. Ata të dy ishin shëmbulli një martese që megjithse imponuar, ishte e mbushur me dashuri dhe respekt, mbështetje dhe bashkëpunim. I mbaj mend të dy ditëve me diell, të ulur në baçe pranë njëri tjetrit, ai duke lexuar, ajo me punë dore, ndonjëherë duke folur e këshilluar me njëri tjetrin, ndonjëherë të heshtur, duke ushqyer me prezencën e njëri tjetrit. Në një ambient ku mashkulli dominonte, gjyshi me përkujdesje dhe respektin për gjyshen dhe për të gjitha gratë në përgjithësi, qofshin të mëdha apo të vogla, me personazhet femërore të veprave të tij më mësoi barazinë me sekseve, jo që njëri të imponohet mbi tjetrin, por që të dy të ndihmojnë njëri tjetrin për një qëllim të përbashkët. Me shembullin e tyre gjyshit dhe prindit më mësuan mikpritjen, bujarinë, dashurinë dhe respektin për njerëzit, punën dhe mbi të gjitha vlerën e madhe të diturisë. Ndjesitë e mia janë të njashme dhe të ndikuara nga dashuria dhe nga njohja e pjesshme e veprës së tij. Nuk i njoh recensionet dhe punimet e tij për pedagogjinë dhe nuk e kam njohur si mësues letërsie, megjithëse do të kisha dashur ta dëgjoja të paktën në një orë mësimi. Por njoh mirë anën letrare sepse edhe kur i kërkoja të më tregonte ndonjë histori, ai më drejtonte tek ato që kishte shkruar. Ajo që mund të shikosh është që Sterio ka shkruar për të gjithë. Për të rinj dhe për të vjetrit, për mësuesit, filozofët, intelektualët, patriotët dhe për njerëzit e thjeshtë. Me ciklin e rilindasve, për fat të keq jo aq të vlerësuar sa meriton, u ka ngritur një përmendore të përjetshme të gjithë patriotëve dhe luftëtarëve që i dhuruan energjitë dhe idealet e tyre formimit të shtetit bavarur shqiptar, duke filluar nga Shkodra, Malësia e Madhe, Kosova e duke vazhduar me Korçën dhe pjesën tjetër të Shqipërisë. Me ciklin e rilindasve jep dhe një mësim tjetër që është shumë aktual. Në luftën për pavarësi nuk kishim vetëm. Kishte edhe popujt të tjerë fqinj që luftonin për të njëjtin qëllim. Nuk jemi vetëm dhe nuk jemi në qendër të botës. Vetëm me bashkëpunim dhe vëllazëri, duke lënë prapa urrejtje dhe diferenca mes popujve, do të mund të jetohet në një botë më të mirë, në paqe dhe mirëqenie. Evropa e Bashkuar është një shembull dhe një objektiv i mirë për të gjithë popujt e Ballkanit. Një herë kur isha në shkollën fillore ose të vjeçari, kërkova të më bënte një hartim, sepse ai ishte shkrimtar dhe kush më mirë se ai mund të shkruante. Mbaj mend që u nxe dhe refuzoi kategorikisht më ndihmonte. Shkollën e bëja unë dhe duhet ta bëja me forcat e mia. Dhe ky ka qenë një mësim i mirë për jetën. Po të njëjtën gjë pretendonte edhe nga vllai im. Mbaj mend që e ngarkonte me detyra të vogla, si për shembull postimin e një letre, bërjen e pazarit, gjëra të thjeshta, por që për ne ishin zbulime dhe përgjegjësi të reja. Dhe mësimi i fundit ka qenë dëshira për dituri.
Edhe natën e fundit të jetës së tij ai ishte duke lexuar. Kështu që ky është një testament shumë i mirë që më ka lënë. Gjithse me bashkëshortin dhe fëmijët na pëlqen të zbulojmë dhe vizitojmë vende të tjera, përpiqemi që të paktën një herë në vit të vimi në Shqipëri. Vizitat tona janë shumë të lidhura me njerëzit e dashur që kemi atje, me vendet ku kemi jetuar dhe kaluar fëmijërinë, rinin ton, por edhe me zbulimin e bukurive të Shqipërisë. Tashmë ka mundësi që dikur nuk i kishin. Por një vend të veçantë, një vend që ka një vend të veçantë edhe në zemrën time është Prespa. Është një vend që më habit gjithmonë me bukuritë e tij. Prindrit më kanë ushqyer që në vegjeli dashurin për Prespën dhe njerëzit e saj, punëtor, mikpritës, shumë të dashur. Atëherë, ajo që mund të këshillojmë kryesisht studentëve të mjekësisë është e para, sigurohuni që kjo është me vërtet rruga juaj, sepse nuk është e lehtë dhe kërkon një impenjim konstant. Me shëndetin e njeriut nuk luhet. Më mirë një artizan i mirë, një kuzhinier i përsosur, se sa një doktor mediokër. Ama një herë që e dini që kjo është prirja juaj, atëherë ndiqeni dhe përdorni çdo energji që keni për të arritur objektivat tuaj, pa haruar që të respektoni dhe vlerësoni punën dhe mundin e njerëzve që keni pranë. Mos u dorëzoni për para vështirësive dhe pengesave, por besoni në forcat tuaja dhe në forcën e pasionit tuaj. Duajeni profesionin, sepse me gjithë lodhjen dhe ndonjëherë me dëshpërimin që mund t'i japi, është një nga punët më të bukura dhe fisnike që ekzistojnë. Kënaqësia e shpëtimit të një jete, shërimit të një sëmundje nuk ka të paguar. Studioni dhe vazhdoni të studioni edhe pas mbarimit të shkollës. Studimi dhe perfeksionimi në punën tonë nuk kanë fund. Shkenca po ecën me hapa shumë të shpejtë, të reja shtohen çdo ditë dhe stimujt e mirë nuk mjafton, nuk mbarojnë. Dhe e fundit, sillu dhe kuroje pacientin ashtu si do doje që të silleshin dhe të kuronin ty.